dashur televizikues, ja kur takojmë sërish në emisionin tuaj preferuar Dielli i pasdites. Sot kam kënaqësinë që në studio të kem zotin Fitim Moneda në një intervistë ekskluzive për Altazar Televizion, por me një kusht që ai të na jap intervistën, por të mos e transmetojmë direkt, por një moment të dytë. Kjo është e vërtetë, po e transmetuat nuk është e pamundur që ta jap, do ta mbani fjalën, e kupton. Do ta mbaj fjalën ashtu siç ju kam premtuar. Janë disa kushte të tilla, po. Patjetër, edhe pse jemi në një transmetim live, nuk do ta transmetojmë, por në një moment të dytë kur t'na thoni ju. Atëherë, besoj jemi gati, mund të fillojmë. Jam gati totalisht. Ju zoti Fitim, jeni dënuar nga gjykata e shkallës së parë me detyrim paraqitje sepse keni vjedhur tre banesa të ndryshme në Tiranë. Esakt. Është e vërtet pra? Shumë e vërtet. Unë kam, do më thënë, po bërë 15 vjetë që vjedhë shtëpi. Edhe, që të vjedhë shtëpi është diçka shumë e vështirë, se duket si e letë, po shumë, shumë e vështirë. Pse është e vështirë? Po pse është e vështirë? Po si ta them unë ty se duhet t'jesh shumë parashikues, duhet t'jesh shumë trim që të vjedhësh, duhet t'jesh shumë bindës me këtë bie vjedhja që t'ja mbush, duhet t'jesh i parat, duhet t'jesh i fort, duhet t'shikosh armët cilat do përdorësh, unë përdor thikën vazhdimisht, edhe kështu. Është diçka shumë e vështirë, do me thënë, por është dhe gjë shumë e bukur. Me fjalë duhet t'jesh dobiç. Në kuptimin pozitiv të fjalës. Pa tjetër në kuptimin pozitiv. Ashtu është. Mirë, ju zoti Fitim, sa banesa keni vjedhur? Do të më falësh, tu dhe mëse duat jemi sakte dhe për irë të emisionit dhe për irë të tuaj. Tjetër. Unë, këtë 6 mujor, thua tia, po? Po, po, 6 mujor. Kam vjedhur 4 shtëpi. Do me thënë 3, një shtëpi e vodha për qef. Ishte shtëpi e vjerit. Sa shta vjedhje fëqe. Asë gjësë i gjeta se pia, vetëm ishë me vere dhe ajo në gjysma ishte. Po, tre shpitë vërtet, adhë. Tre shpitë. Po, si vidhni vetëm, apo keni bashkëpunëtor, pra punoni në grupë? Ja, pyetje interesante, dija që do më bëjë. Unë, e mira është që të vjedhësh vetë. Më kuptonë se në grupë s'pullohesh. Për shembull, jemi ne tre veta, tre shokë. Do vjedhim 1 milion lekë. Si thua ti, kur në barojmë vjedhjet, do ndajë. Edhe i bje nga 333.300. 100 që ne edhim dojnë taras, dojnë se s'duhet 100 që. Mirë po, ta zemë se edhe është shumë këshu. Ta zemë se do gjejmë një orë floriri. Si do të bëjnë ti? Do të ndanje. Përse mund mua do mbinte fusha. Ati shoku do t'i binte ripi dhe titrit. Po këto, si që e këto? Akrepat. Akrepat e orës. Do me s'ka leverdi. Më mirë mere, orën futen në qepë dhe e kje tender, e kuptor. Ishtë një shumë interesant. Ajë, do të zhjetë bugë. E vërtet, po atëherë mund të nga të regoni pak më shumë me detaje se si ka ndodhur këto vjedhje. E nisim që nga vjedhja e partë. Po, vjedhja e partë, të them të drejten, ishin, nuk e dinja, nuk e dinja, se shikoja vazhdimisht të biri, po ishin dy pleqë në shpim. Me projektor, unë vura direkt, se kam një kaput shumë të bukur, do me thënë, ma kanë sil nga Gjermania, u futem atje, shikoj një plak në krevat, më shkel të syrin. Ore, kur vari, thashun, po mua më shkel syrin ti, thashun. Po jo, tha, po, ishe pak projektorin, tha, se i binte drita projektorit. Ishte një grua atje. Një ta zena të grua, ne mora i lidha poshtë krevatit. Parat, i tha, shpet qik parat, se kam dhe purat tja. Shpet, me tha, mua, tha, zgidha atë, tregoj vendin ku i kam parat. Ej, këtë zgjithë, nëse e zgjitha grua nun, se është pastrusja, e më thëmë, është pastrusja e shpisë, e ka trofë. Mi të reguan parat, në gjep, ishte vjedhje shumë e bukur dhe shumë e qete, ishte dhe pleqët. E kuptoj, e kuptoj. Vjedhja e dytë? E, vjedhja e dytë më rastisi për sëri pleqë. Për sëri. E, dëgjoj ati lokali afër, unë i kështë fëmijët këtë plaku në Kanada. E, dëgjoj, unë jemi mirë, në dërgojnë, studiusi. Pa, pa, pa. Ja, ja, futem unë atje. Sa futem? A grua e gjora e plaka dridheshe. Ziri parat, i thashme, ziri parat. Ziri shpet parat isha me thikë. Më thot mua, dhe s'kemi paratët. Ziri parat, i thashme, o dudum, i thesha ati burit. Mi për pashti grua, i thashme, si e kemi? Se mi i ku truri, mo, që shmenda, si e kemi? Ishte dhe pun shpetsia. Më thot mua, evangelo. Okej. O, më fali, qëfar ndodhi, pëse po qani? Sekond të lutë. Do një që ta ndërpresim? Jo, s'ka përme, po më kujtove, diqka. Ti gjo që pësa. Kur pëtha evangjelo, u preka se evangjelo që anë dhe mamanë time. I thashu, si boj këshu.
Po si moj do vjezun në nëna ime, i thash. Filua mu përqafua me Evangjelon, u puthëm ja qerekora atje. I thash unë, ikna beca petula, i thash se mamaja petula më bë vazhdimisht, vajtja e po bënte petula. I thash unë, o ti si e kemri ti, i thash unë këti, se këti do t'janë zirja të shoqit. Mua afrua këshua, i thash, Evangjeloj e kam dhe unë, thash. Edhe kë? Evangjeloj, i thash unë. E quani dhe baban tim, po sjeton me. E kuptovi që... Më tha, bastri! Bastri, më tha, mi quajnë. Okej. Okay. E nëse, mi dhanë leket direkt. Mi dhanë leket. E si që kam, unike me shpecim, drejtim pa ditur, ja, ku jam, ku dhe në. Shkuar, e kuptovi. Dhe vim të këvidhja e tret? Jo, është interesant. Dhe kjo është vidhja me bukur timi. Ah. Ishte një femër nga këto pushtetaret. Mm. Edhe, si qynte në klub, shumë braba asaj, nga një muaj gjysëm asaj. Ua sa të ngjiste, unë kur yra këtu thash, mos kisha yrë në shpinë tënde. Ishte shumë e bukur, në fakt, po shumë, e shikoja me Bizylyk, me Unaza, si këto timet, po shumë. Ditën me djel. Vonore këto se parlamenti e ditin që ka shumë probleme, i të futur. Futa brenda, tjef që të shikoj. Po që të shikoj. Një mrekulli, një mrekulli, ja një oru, në arova pëse kisha vajtur. Kur thash pasak, ue, mirë po e dinja vendin unë. Se kjo i thoshte një shoqe të saj, i kam atje, i kam këtu, ja dija tërë vende, tëra vende, të te, i të vudur dorën, i mora, ishë një 150.000 euro atje. 150. Fal, 150.000 euro? Në kokë, 150, tëra 500. Më falë se u, po 150.000 euro janë shumë, unë pak të nuk kam bajtër më shumë, do i herë në dorën të mese 1.000 euro. Së po flasim për ty, po flasim për mua, fa 1.000 euro për vetëm fyzet. E nëse, i mora këto unë, po të them të drejtën dhe, e di sa jam kërnaqur vetëm për të vjedhje. Jam kërnaqur, do me dhe jam i lumtur për të vjedhje. Po, si mund t'jesh i lumtur kur ta me ndosh i ke vjedhur shumë para, ndosh ta gjithë punën edhe mundin kursimet e një jetë të tërë të zonjës. Po, di gjotani, unë do t'ja vithja të gjithase. Mirë po, këta këshin vën sinjalin e alarmit e vetë mja gjithë që nuk parashikova. Do t'ja menja qkishte, po të me bijuteri me tëra. Po, pse, ti si e lumtur për të vjedhje që kam bërë unë? Jo, s'mund t'jem e lumtur, më falë, por s'mund... Po do t'a dish pse u lumturova unë? Sigurisht pse e i lumtur. Unë u lumturova se vodha parat e vjedhura më i ti. Okej, kuptoj, mirë, zoti fitim, faleminderit shumë që ishe me mua. Uroj që ta transmitojmë sa më shpejt këtë intervistë edhe të kemi intervistat të tjera këtë në studio me mua. Faleminderit edhe një herë. Bravo, më pëlqen. Dashur miq, do të ririshimi përsëri emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.